Zbërthimi i bisedave nga SKECC në dosjen e grupit Çopja kanë nxjerrë në pahë edhe mënyrën se si vepron të ky grup për të fshehur apo devijuar ngjarje kriminale të kryera prej tyre. Ata orientonin gazetarët Kronikës së Zezë në lidhje me bandat për mënyrën se si duhet të flisnin dhe për emrat që duhet të përmendnin në daljet e tyre publike, duke afruar edhe shumë të konsiderueshme parash. Nga një bisedë bërë në platformën SKECC mes Franc Çopjes dhe një personi tjetër, i cili nuk është identifikuar ende, ky i fundit informon Franc Çopjen se është takuar me personin e tretë gazetar dhe se i ka kërkuar 120.000 euro. Në dosje thuhet se gazetari, emri i të cilit nuk përmendet, por që del se ka njohje me anëtarët e grupit kriminal, e ka pyetur se cilët persona nuk duhet të përmend për ngjarjen e ndodhur në dhjetor të 2018-s. Kumbeti i vrarë Endrit Alibej, Arben Dylgjeri dhe Erdal Dyranaj. Ngjarja e cila sipas prokurorisë është porositur dhe organizuar nga vëllezrit Çopja. Dhe Franc Çopja i ka kthyer përgjigje që për këtë ngjarje nuk duhet përmendin Hajdar Bakon, Talo Çelën dhe Altin Docin. Persona këto që janë të rreshtuar me grupin kundër Endrit Alibejt, i njohur ndryshe si Tarzani. Më datë 23/7/2020, përdëruesi i kodit X informon përdëruesin e kodit Y, shtetasin Franc Gergeli, Çopja, se është takuar me personin e tretë dhe se ai, personi i tretë, i ka kërkuar shumën për 120.000 euro, si edhe ka pyetur se cilat personat nuk duhet të përmendi. Shtetasi Franc Çopja, poseduesi i kodit, i ka shkruar përdëruesit të kodit X se gazetari nuk duhet më të flasi për Darin, për Kelin, Talon dhe Altinin, pra për Ajdar Bakon, Mikel Qosen, Talo Çelën dhe Altin Docin, të gjithë persona që janë me grupin kundër Tarzanit, pseudonimi i Endrit Alibej. Si pas hetimit, ata kanë identifikuar edhe një tjetër gazetar i cili ka bërë një lajm në lidhje me urdhër arrestet. Po si pas bisedave, ky lajm nuk ishte i sakt, por i serviruar nga grupi kundërshtar. Biseda është bërë 2 vjet pas ngjarjes në vitin 2020, ku Hajdar Bako, Çopja, komunikon me Talo Çelën në lidhje me lajmin e dalë në media. Më datë 18/10/2020, shtetasi Hajdar Bako bisedon me shtetasin Talo Çela, ku nga natyra e mesazheve që ai përdor dhe që i dërgon shtetasit Talo Çela, kuptohet se flitet për një lajm të publikuar sipas të cilit ndaj tyre janë lëshuar urdhër arreste. Gjithashtu, flasin edhe për median ku është publikuar lajmi, si dhe gazetarin i cili mund të ketë shkruar lajmin. Referuar mesazheve që shtetasi Hajdar Bako i dërgon shtetasit Talo Çela, kuptohet se Talo Çela ja ka dërguar Hajdar Bakos lajmin e publikuar ku flitet për grupin e tyre. Në vijim të komunikimin ndërmjet tyre, shtetasi Hajdar Bako shprehet se e ka parë lajmin dhe se nuk ka urdhër arreste. Hajdar Bako i thot Talo Çelës se është interesuar nëse ka diçka të vërtet dhe i ka thënë se është lajm kot. Hajdar Bako shprehet se ku dolën këto prova pas 3 vitesh. Sipas Hajdar Bakos, ky lajm nuk është te faqja e policisë dhe se lajmin mund ta ketë dhënë grupi tjetër rival.